Alo. Alo, me kënd mund të kam kënaqësinë me fol? Keni kënaqësinë me fol me shefin e grupit parlamentar të PDK-së. Me shefin e shefave të zyrtarëve të Partisë Demokratike të Kosovës edhe ma gjatë. Se një të burra e grave, soj ki 67, soj ki një në veti. Soj ki të në mirë. Wallahi, tap, që kam ty? Mirë shumë, mirë shumë. Po, çka po bëhet, çka po një ta? Wallahi, wallahi, mirë bre. Çka po fole ta? A, veç mirë, veç mirë. A, qysh jetin ke hup dika? Në Bruxelles, në Bruxelles në vonë. Tira me ta dhënë raportin e te shkollën në Norvegji. Po, çfarë? Inshallah s'ke një keq çaja vajnë se Ja, ja keq, ja, ja keq, ja. Ha? Qysh po kalon? Super, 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 super. Po, po, më Po, të të nesër. Po, po, mora vesh. Po, çka bona? Wallahi kur gjon, jo diçka, jo diçka të veçantë. Jo diçka të veçantë, sot kishim dhe të kryesisë atë, e lam me të shtatë. Çka lat me 7 në vërtet? Në sounds. Ku le për buxhet? Për buxhet më vonë. Më vonë bëhet Kur? bëhet për çështë tash kur dush ti. Po pa 20 vëllai e bëne. 16 maj të dikon. Kur dush ti. Ja. Kur dush ti. Çka po bëti? Unë në Vetë kështu për personalisht. Ndru, vëllai kur gjon diçka personalisht, tan hiç. Po, është e po për skenët politike kosovare. Po pres mos po bje borë, kun më shku në skenë dikon. Ku më 22 që tim gjoni. 22-ën. Jo vëllai, Po, ke shku. Jo vëllai, Ha? ke shku vetën. Ja, ja. Ha, ha. Ajo trafi. Ajo trafi, Po, ne po. ke do ndryshe. E, kam rezervuar. Po, a? Na, jo më shkuar. Po, po, po. Ti që kur gjonë se qëto me me Se prej ne, po, të- nuk ka diçka të veçantë. Bravo, skena politike. Mirë është, mirë është, mirë është. Mirë, skena politike mirë është. Stabiliteti në grup është, stabiliteti në qeveri është. Jo, po, ti s'garantoj jo. Veç, Jo maksimal. Do obligime që janë kry, tash kur të vesh bisedojnë. Po, që ja, është e vërtetë, do në jetë bishta. Në vallojnë, po një taj temin Makelon, Makelon onës, Makelon Po, të reku, na? Gjocin. Jo, më shumë ke pa, shumë ke pa. Si që? E, e po të rejnë e thënë. Jo diçka, jo diçka të veçantë. E ko vjen në hijes të juva që heqë ajo. Po, po gjejmë kontakt. Mirë është, nuk ka fjalë të këqija. Dhe këty në bandita ato në thënë. Ja, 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 ja. Jakupovski. Po si sot pak që aty për këtë komisionin për media, deshti me qu në parlament, thash jo, thash gjitha procedurat komisioni ad hoc i ka respektu, thash me gjitha te, thash vetëm një mundësi, thash unë e jep, thash edhe një herë mi marrë në shqyrtim gjitha emrat, komisioni ad hoc, edhe qashtu u vendos, e thira Beratin, i thash, po kur të vish nëse ta mërmenjen se shkëlqeni nuk në kalon. Nuk kalon? Jo, valla, s'na votojnë as tonë. Dhe të qenë shkëlqeni që shta Berati dikun tjetër, që që marrë vesh, ai. E në ta marrë menja, Alin, Lajqin me Po, qenë. po, tjetër. Ai, ta më mira ato dhe media ti, i kënaqë. Shka lidhë për këto festa? Mirë, mirë. Na, bravo, dosin e ke po. Jo, jo, sa dhe lash mu taku, lam të ronë po s'mujtëm, që shkohën atje, vanum, tek ta Shqipënisë, e sa dhe lam mu taku ma vonë dikun. Po, në diçka dhe një mira. Shnetin, gjithë mira. Po. Tung, tung.